të rregj vëmendjen dhe një herë për herë të fundit po ju them. Ju jap vërejtje zoti Bardhi për gjuhën e përdorur. Atyre zoti Bardhi jeni përjashtuar nga seanca. Jeni përjashtuar nga seanca. Në mbështetje të neni 74.3 kushtetutës dhe neni 42.2 të regulores kuvendit, kryetari kuvendit brenda 3 ditëve nga paraqitja e kërkesës të rret kuvendit mbi bazën e një rendi dite të caktuar prej tij. Rendi ditët është si vijon, njoftime, projekt vendimi për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 266/30/2024 për shkarkim ministri. Projekt vendimi për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 267/30/2024 për shkarkim ministri. Projekt vendimi për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 268/30/2024 për shkarkim ministri. Projekt vendimi për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 269/30/2024 për shkarkim ministri. Projekt vendimi për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 270/30/2024 për emërim ministri. Projekt vendimi për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 271/30/2024 për emërim ministri. Projekt vendimi për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 272/30/2024 për emërim ministri. Projekt vendimi për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 273/30/2024 për emërim ministri. Projekt vendimi për një ndryshim në vendimin numër 66/2021 për zgjedhjen e byrosë dhe përbërjen e sekretariateve të kuvendit të ndryshuar. Projekt vendimi për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Kalojmë tek njoftimet. Ju njoftoj se në kuvend gjatë kësaj jave janë depozituar 2 akte nga Këshilli i Ministrave dhe një nismë deputeti. Titullin e çështjeve të depozituar i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në e-parlament dhe në faqen e kuvendit në internet. Ju njoftoj se në kuvend është depozituar kërkesa e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për zhvillim debati mbi ndryshimet në përbërjen e Këshillit të Ministrave. Bazuar në regulore në 1910, si dhe traditën parlamentare që nga viti 1999 deri më sot, kuvendi ka zhvilluar shumë seanca dhe ka shurtuar dekrete emërimi dhe shkarkimi ministrash dhe të gjitha janë zhvilluar pa debat. Si përfundim, mbështetur në 1916 të regulores pika 1, e cila përcakton se ku ngrihen pretendime gjatë zhvillimit seancës plenare, por interpretimin dhe zbatimin e kësaj regulloreje është kompetencë e drejtuesit të seancës për të vendosur për drejtimin për pretendimin e ngritur. Vendim që nuk është objekt diskutimi. Ti e përjashtuar nga seanca, s'mund të marrësh fjalën nga për procedurë. Zoti Bardhi, je përjashtuar nga seanca, nuk mund ta marrësh fjalën. Jo, s'mund ta marrësh fjalën për procedurë. Je përjashtuar. Ka mundësi të lutëm. Ka mundësi të lesh sallën. Ka mundësi të lesh sallën. Të të vi turp, po të them të të vi turp. Ty do të vi turp për fjalën që përdor dhe për insinuatat që krijon. Të të vi turp për insinuatat. Atëre kalojmë në procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën. Hapet votimi për prezencën. Mbyllet votimi.
87. Vazhdojmë me votimin e akteve. Projekt vendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 266 datë 30/7/2024 për shkarkim ministri. Zonja Elisa Spiropali, ministër i Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, shkarkohet nga kjo detyrë. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. Je përjashtuar nga seanca, zoti Barti. 79 vota pro, 2 abstenim, 3 kundër. Projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 267 datë 30/7/2024 për shkarkim ministri. Zoti Ervin Mete, ministri i Financave, shkarkohet nga kjo detyrë. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 pro, 2 abstenim, 5 kundër, projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë datë 30/7/2024, numër 268 për shkarkim ministri. Zoti Niko Peleshi, ministër i Mbrojtjes, shkarkohet nga kjo detyrë. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 pro, 2 abstenim, asnjë kundër, projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 269 datë 30/7/2024 për shkarkim ministri. Zoti Tavlan Balla, ministër i Brendshëm, shkarkohet nga kjo detyrë. Procedura e votimit, një votim elektronik. Votimi është i hapur. Mbyllet votimi. 84 pro, 2 kundër, asnjë abstenim, projekt vendimi miratohet. Vazhdojmë me projekt vendimin për miratim të dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 270 datë 30/7/2024 për emrim ministri. Zoti Petrit Mala emërohet ministër i Financave. Votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 77 pro, 2 abstenim, 14 kundër. Projekt vendimi miratohet. Vazhdojmë me projekt vendimin për miratim të dekretit të Presidentit të Republikës Shqipërisë numër 271 datë 30/7/2024 për emrim ministri. Zoti Piro Vengo emërohet ministër i Mbrojtjes. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 77 pro, 2 abstenim, 13 kundër. Projekt vendimi miratohet. Vazhdojmë me projekt vendimin për miratim të dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 272 datë 30/7/2024 për emrim ministri. Zoti Ervin Hoxha emërohet ministër i Brendshëm. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 76 vota pro, 2 abstenim, 11 kundër, miratohet. Vazhdojmë me projekt vendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 273 datë 30/7/2024 për emrim ministri. Zoti Tavlan Balla emërohet ministër i Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 vota pro, asnjë kundër, 9 kundër, asnjë abstenim. Projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 66/2021 për zgjedhjen e byros dhe përbërjen e sekretariateve të kuvendit të ndryshuar. Zoti Bledar Çuçi zgjidhet nën kryetari i kuvendit të Shqipërisë
duke zëvendësuar zonjën Ermonela Felaj. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 77 vota pro, 9 kundër, 1 abstenim, projekt vendimi miratohet. Projekt vendim për zgjidhjen e kryetarit kuvendit të Republikës Shqipërisë, mbështetur në nenin 75 të Kushtetutës së Republikës Shqipërisë dhe në nenin 6 të rregullore të kuvendit, do të fillojnë procedurat për zgjidhjen e kryetarit kuvendit. Në bazë të nenit 6 të rregullores, kandidati për kryetar propozohet nga të paktën 15 deputet. Propozimi bëhet me shkrim, sipas pikës 2 të nenit 6 të rregullores, kryetari i kuvendit zgjidhet pa debat dhe me votim të fshehtë. Sekretariati për procedurat, votime dhe etike të filloj nga procedurat.